Policia Kosovës është përgjegjës për zbatimin e ligjit në tërë Kosovën. Kjo është arsyeja përse merremi me aktivitetet e zbatimit e ligjit në mënyrë që të zvoglojmë veprimet e palishme të tilla si kalimi palishëm në Kosovë, kontrabandimi i mallrave dhe i materialeve të rrezikshme, si dhe migrimi ilegal. Departamenti i Policisë Kufitare të Kosovës është duke zhvilluar aktivitetet përbashkëta me KFOR-in. Në këto aktivitetet përbashkëta, KFOR-i ndihmon policinë e Kosovës në kryerjen e veprimeve për zbatimin e ligjit, duke siguruar një ambient të qetë dhe liri të lëvizjes.